Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falënderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Çdo kush që do dikë ose diçka më shumë se Allahun e lartësuar, Allahu i lartësuar do ta bëjë atë që të vuajë prej asaj që deshi më shumë. Ibn Qayyim i thotë: Allahu ka caktuar e vendosur dhe pa tjetër saktimi Allahu do të ndodhë. Allahu i madhëruar ka caktuar e vendosur se kush do dikë apo diçka më shumë se Allahun e lartësuar, Allahu do të bëj që ai të vuaj prej asaj që deshi më shumë. I lartësuar i thotë: çdo kënd e dënuam për gjunahin e ti. Firaoni deshi më shumë pushtetin, sundimin dhe mbretërinë e tij dhe mburaj me të. Allahu i lartësuar i përmend fjalët e tij, tha Firaoni: o populli im, a nuk vëreni se un jam sundimtari i Misirit dhe këto lumej rrjedhin në këmbët e mia? I dha përparësi dashurisë së pushtetit mbretërisë së tij, dhe Allahu i lartësuar i bëri lumejt ta mbysin dhe të rrjedhin mbi të. Karuni i dhe përparësi dashurisë së pasurisë, ndaj dashurisë së Allahut të lartësuar, dhe u dënua me pasurinë e tij. Vazhdon fjala Ibn Qayyimit: Allahu më shëroft, çdo kënd që friksohet prej dikujt më shumë se frika prej Allahut, Allahu do ta bëjë atë të friksohet prej asaj që e kishte frikë pos Allahut. Allahu i lartësuar thot: disa burra prej njerëzve kërkonin mbrojtje prej disa burrave prej xhinëve, por Allahu u ashtoi atyre frikën dhe ankthet. U dënuan në bazë të llojit të veprës së tyre. U dënuan në bazë të llojit të veprës së tyre. Dhe kush u friksua Allahut dhe vetëm prej tij kërkon mbrojtje, mbi çdo frikë tjetër nuk e dëmton asgjë.